Kompania në 10 djetorin e themelimit ka zyrtarizuar bashkëpunimin me shoqatën Down Syndrome Kosova në kuadër të fushatës APOMSHE. Shoqata Down Syndrome Kosova, e cila vendosi që 2021 të jetë vit i sindromes Down në sloganin APOMSHE, u prit nga drejtues të kompanisë Eurotarget dhe Euroenergy. Në 10 vjetorin e themelimit, kjo kompani ofroi bashkëpunim përfshirë mbështetjen e shërbimeve terapeutike për periudhën një vjeçare për 10 fëmijë të kësaj shoqate. Me shpresën për me ndiku pozitivisht edhe me mbështetë këtë shoqat, më ka impresionuar shumë në kuadër të 10 vjetorit firmes, e kemi nda një ditë për humanizëm. Urojmë që kjo ngjarje të bartë mesazhe dhe tek institucionet publike, të çdo individ, të çdo biznes, që personat me sindromën Down ka nevojë për mbështetjen e shërbimeve terapeutike. Fëmijët dhe të rriturit nga kjo shoqat patën mundësi të zhvillojnë aktivitete të ndryshme, sikurse edhe Medina. Vepra muzikore më pëlqen Beethoveni, është Eliza Fur Elize, edhe në ka përqishëm edhe mërshitur. Po ashtu, ata paten mundësi të vizitojnë stafin brenda kompanis, ku më këtë rast nga drejtori saj u ofrua për krahje edhe për punësimin e njerit prej tyre.